Gentian Zenela ish përthen ndaj krerëve të shtetit. Më ke lënë 15 vite mes baltës për një rrugë që e shtron për 24 orë. Aktori dhe moderatori Gentian Zenela ish përtheu në një studio televizive ndaj mungesës investimeve në lagjen ku jeton prej 15 vitesh tek parku i autobusëve në Tiranë. Ai u shpreh se ka jetuar gjatë kësaj kohe mes baltës dhe një mëngjes para pak ditëve pas se të gjitha rrugës ishin shtruar me asfalt. Aktori shfryn ndaj pushtetit vendor që ka marrë paratë e taksave kot dhe nuk u ka kthyer qytetarëve shërbimet elementare siç është rruga.